Për më shumë se një orë 30 minuta, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka bllokuar foltoren e kuvendit, duke e detyruar mazhorancën që të tërhiqet nga diskutimet dhe të votojë rendin e ditës. Basha ka akuzuar kryeministrin e vendit Edi Rama se po pengon dhe saboton integrimin duke ruajtur marrëdhëniet me kriminalët. Basha në seancën e sotme parlamentare thërret Edi Ramën dhe Gjafajn të përballen me opozitën dhe me të vërtetën. Në këtë seancë gjeni shprehen më të qartë kapitullimit dhe të rënjes e qeverisë të krimit të drogës, ku mungojnë dy nga kokat kryesore të aliancës së pushtetit me krimin, Edi Rama dhe Fatmir Gjafaj. Ndërkohë kryetari i kuvendit Gramoz Ruçi ka replikuar me Bashën ku është shprehur se nuk është vendi i forcës, por i zbatimit të kushtetutës dhe ligjit. Të lutem zoti Basha, lironi foltoren me qëllim që të marrë fjallën institucionit tjetër i radhës. Absolutisht ligjet dhe kushtetuta thot që institucionet kushtetuse dhe ato të panvarurat duhet të raportojnë një në vit parlament. Jo, po u privoni të drejtën zbatimit të kushtetutës nga ana e sallës kuvendit. Basha nuk lëshon foltoren, deputetët e Partisë Demokratike nuk lejojnë t'i afrohen foltores. Qofse do të vazhdoni skenarin tuaj për të krijuar anomalila dhe për të marrë peng sallën e kuvendit, po a them që se keni për të realizuar, maksimumi do të shtyni edhe një javë.